vizhime, civilim dhe përroja qipi në vizhime dhe jetë ljumëtur, dhe shëgjëria mësë sot ka përgatitur një surpriz, dhe doja gjithë asma dhe të kërushit në valisht dhe valë, të këndem se bashkët. Thank you.
kam Tigrane. Edhe nuk e le dasë më posi me nova Erdin Pashë. Gjusha! Dhe nga tytë.